Edi Rama, në rastin e masakrës së Banjkës, veriu në Kosovës e shpalli tokën e Askujt apo Dnjeskut të Ukrainës dhe kërkoi me njëherë konferencën ndërkombëtare sepse kështu i tha Vučići. Sot përsëri thot të ndryshoj formati, të ndryshoj forma dhe formati i dialogut, sepse qëndroj ka tek formati shkaku i mos suksesit dhe jo tek qëndrimi refraktar nacionalist i Beogradit. Dënoj edhe njëherë me forcën më të madhe aktet terroriste të kryera 2 ditët e fundit në Kosovë, uroj që përgjegjësit të gjenden dhe të vendosen sa më shpejt para ligji, kërkoj të marrë fund çdo ndërhyrje e Tiranës zyrtare në punët e brendshme të Kosovës. Bëj thirrje të hiqen menjëherë të gjitha sanksionet absurde të vendosura ndaj Kosovës, një vend demokratik, de facto vendi më demokratik i rajonit. Sikundër, bëj thirrje komunitetit ndërkombëtar në tërësi dhe Aleanca Atlantikut të Veriut në veçanti, të maj parasysh se Kosova është territor i NATO-s dhe zgjidhja absolute më e mirë për Kosovën dhe sigurinë e NATO-s është antarësimi i këtij vendi në Aleancën e Atlantikut të Veriut. Ky është interesi i paqes dhe sigurisë në rajon. Kosova është territor i NATO-s dhe askush nuk duhet dhe nuk mund të luaj me këtë territor, me këtë vend. Kalojmë te pyetjet.